Mirëmëngjes të gjithëve, gëzohem që jemi mbledhur si popull I Perëndisë për të adhuruar Perëndin, edhe njëkohësisht për të dëgjuar fjalën e Tij. Mirë, do doja të ktheni vëmendjen tani tek fjala e Perëndisë, edhe siç e dini ne jemi në një seri mesazhesh nga letra e Romakeve, edhe sot kthehemi prapë te kapitulli 12 dhe jemi pikërisht te vargjet 12 deri 21 dhe kthehemi këtu për herë të dytë dhe kthehemi në fakt për t'i kthyer përgjigje një pyetje shumë të rëndësishme. Ata që kanë përkushtuar veten e tyre plotësisht Perëndisë, pra se ju keni përkushtuar veten tuaj plotësisht Perëndisë, dhe njëkohësisht jeni përkushtuar për rritjen tuaj shpirtërore për të bërë si Krishti, si është dashuria e tyre, si është dashuria jonë? Pra pyetja është përsëri, si duam ne? Pra çfarë karakteri ka dashuria jonë? Në fakt, vargjet 9 dhe 21 na japin pikërisht këtë marrëdhënie të tonën me njerëzit, me njëri-tjetrin, me njerëzit jashtë kishës në hirin e Perëndisë. Dhe ne jemi familja e Perëndisë, shpëtuar prej hirit të Tij, dhe si duhet të duam njëri-tjetrin, si duhet të jetë dashuria jonë ndaj njerëzve në përgjithësi. Dhe kjo është çfarë na tregohet në këtë pasazh. Tani, me lejoni të them këtë gjë, që ky pasazh nuk na lejon neve të bëjmë një dallim midis dashurisë që kemi për njëri-tjetrin dhe dashurisë që kemi për njerëzit jashtë kishës. Sigurisht që në përpjekjet tona, por nuk mund të themi unë kam dashuri për njerëzit brenda kishës, nuk kam dashuri për njerëzit jashtë kishës, apo anasjelltas. Pra, pali duket që nuk na lën neve këtë gjë në këtë pasazh atë virin e ndarjes, madje tamam në pasazh është vështirë të ndash se ku fillon dashuria për njëri-tjetrin dhe ku mbaron ajo dhe fillon dashuria për njerëzit jashtë kishës. Dhe në fakt një temë bizotruese në këtë pasazh, pra thamë që është marrëdhënia jonë si besimtar në familjen e Perëndisë dhe dashuria jonë për njerëzit e tjerë, por ajo temë që në fakt I lidh ato së bashku është pikërisht e mira përkundrejt skeqes. Edhe në fakt, ju lutem hapeni Biblën tek dashur shpresoj që keni hapur, por nëse keni hapur, hapeni te Romakeve kapitulli 12 dhe dua të rregjë vëmendjen tek vargjet 9, 17 dhe 21. Pikërisht në këto vargje përmendet janë dy fjalë kryesore, mira thot dhe e keqja. Shikoni vargun 9. Dashuria thot let mos jetë me hipokrizi, thot urreni të keqen, thot ngjituni pas të mirës. Pastaj vim te vargu 17 që thot mos ja ktheni kurkujt të keqen me të keqe. Pastaj vim tek vargu 21 që thot mos u mund nga e keqja, por mundet të keqen me të mirën. Në fakt, pyetja ose disa pyetje që unë doja të drejtoja secilit prej nesh në lidhje me këtë çfarë ne shikojmë në këtë vargje është a urrejmë ne të keqen dhe ngjitemi pas të mirës. Pra çfarë bëjmë ne? Njëkohësisht a e kthejmë të keqen me të keqe? A përpiqemi pastaj nga ana tjetër ta mundim të keqen me të keqe apo përpiqemi ta mundim të mirën me të, ta mundim të keqen me të mirë? Sjellja e keqen duhet kuptojmë gjithashtu ndodhet si brenda kishës edhe jashtë kishës. Si mendoni? Çfarë do të thonë me këtë? Përndjekje dhe ligësi do të ndodhin edhe brenda kishës, edhe jashtë kishës. Edhe historikisht kjo ka qenë e vërtetë. Dhe çështja është që a jemi ne të përgatitur për këtë gjë? Si do të veprojmë? Cili do të jetë qëndrimi ynë, qoftë brenda kishës, qoftë jashtë kishës? Edhe sigurisht që ne jemi duke mësuar se si të duam njëri-tjetrin brenda kishës, por ndërkohë që ne mësojmë pikërisht të dashuri për njëri-tjetrin, ne mësojmë pastaj si të duam të tjerët jashtë kishës. Pra janë të lidhura me njëra-tjetrin. Kisha nuk është thjesht një klub ose si është ajo frimasonët, mendoj, që thjesht kujdesen për njëri-tjetrin, dhe janë një grup edhe. Pra kisha nuk I ngjan një klubi, nuk I ngjan frimasonëve. Pra është një familje e mbinatyrshme e Perëndisë që nuk kujdeset thjesht për vetë, por tregon dashuri për të gjithë njerëzit. Vëllezër dhe motra, me lejoni të drejtohem personalisht. Me lejoni të ngjyroj se sa e rëndësishme është bashkësia dhe rritja jonë së bashku në dashuri. Edhe një autor thotë kështu: të ndjekësh Krishtin është e vështirë.
Le të them edhe një herë, të ndjekish Krishtin është e vështirë, nuk e di se sa, sidomos në një botë të rëndë. Sidomos edhe në kish ku edhe në kish madje bëhet nga njëherë vështirë sepse tendenca jonë është të shikojmë si po ecim ne vetë ose dikush tjetër dhe zakonisht në që të marrim shembullin e mirë, marrim shembullin e keq. Çfarë po them është që ndjekja e Krishtit mund të bëhet edhe vështirë edhe brenda kishës. Dhe ne kemi nevojë për inkurajimin e njëri-tjetrit dhe autori vazhdon të thotë kështu. Të ndjekish Jezusin është e vështirë. Vështirësitë na bëjnë që të na lëshojë zemra. Trupat tanë na tradhtojnë. Ne ngecemi thotë në konflikte. Pasiguria e botës, pasiguria e plotë e jetës do thotë që asnjë ditë ndonjëherë nuk është tamam ashtu siç ne e presim. Por të ndjekësh Jezusin nga ana tjetër, na sjell në gjendje normale, na sjell gëzim, na sjell qëllim dhe na sjell paqe. Është e vërtetë që të ndjekësh Jezusin është e vështirë. Por nuk ka rrugë tjetër për gëzim, qëllim edhe për paqe, përveç të ndjekësh Krishtin. Megjithatë, ne kemi nevojë për inkurajimin e njëri-tjetrit. Kemi nevojë që me anë të dashurisë ndaj njëri-tjetrit të inkurajojmë dhe nxisim njëri-tjetrin pikërisht të jemi atë çfarë Perëndia pret prej nesh si besimtarë dhe si kishë. Dhe çfarë ne do të shikojmë në vargjet 9 deri 21, do të shikojmë pikërisht tablon e dashurisë brenda familjes së Perëndisë, ose mund të themi si vepron dashuria, cilët janë veprimet e saj. Çfarë karakteristikash ka dashuria, qoftë me njëri-tjetrin, qoftë jashtë kishës, dhe pikërisht na tregohet në këtë pasazh. Edhe në fakt do doja që t'ju ftoja të hapim Biblën, nëse keni të hapur tashmë atje. Ta lexojmë edhe një herë këto vargje, vargjet 9 deri në 21, që të familiarizohemi edhe një herë me këto vargje. Shikoj çfarë thot fjala e Perëndisë sot për ne. Dashuria thot let mos jetë me hipokrizi, urreni të keqen dhe ngjituni pas të mirës. Duajini njëri-tjetrin me dashuri vllazërore. Në nderim thot ja kaloni njëri-tjetrit. Mos jeni të përtuar në zell, jeni të zjarrt në frymë, duke shërbyer Zotit. Të gëzuar në shpresë, të qëndrueshëm në shtrëngime, këmbgulës në lutje. Ndihmoni për nevojat e shenjtorëve, jeni mikpritës. Bekoni ata që ju përndjekin, bekoni dhe mos mallkoni. Gëzoni me ata që gëzohen dhe qani me ata që qajnë. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin, mos e kini mendjen për lart, por qëndroni me të përullurit, mos e mbani veten për të mençur. Mos ja ktheni kurkujt të keqen me të keqe. Kujdeseni për të bërë mirë përpara të gjithë njerëzve. Po të jetë mundur dhe aq sa varet nga ju, prej jush, jetoni në paqe me të gjithë njerëzit. Mos u akmerrni për veten tuaj, o të dashur, por i jepni vend zemërimit Perëndisë. Sepse është shkruar: mua më përket hakmarrja, unë do të shpaguaj, thot Zoti. Nëse armikujt pra ka uri, jepit haj. Në pas etje, jepit pi. Sepse duke bërë këtë, do të grumbullojë mbi kryet e tij të ngjinj të ndezur. Mos u mund nga e keqja, por mundet keqen me të mirën. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi së bashku që Zoti të na flasë përmes saj. Le të lutemi. O dhe dashëllor, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Fjala jote është e gjallë dhe vepruese. Nuk lutem o Zot që fryma jote e shenjtë do të na flasë sot përmes fjalës tënde, do të flasësh fjalën tënde në mendjet dhe në zemrat tona. Dhe lutem o Zot që ajo do të na ndryshojë neve, do të na bëjë si Jezu Krishti, edhe të jetojmë në botë si ai për lavdinë tënde. Për përparimin e ungjillit, për rritjen e kishës tënde. Lutemi që shka në emrin e Krishtit. Amen. Mirë, më lejon të ju kujtoj që mesazhi është e kam dëshuar pak nga herë e kaluar, mendoj ishte më mirë të ta përmbledh në këtë mënyrë. Qëllimi, gëzimi dhe kënaqësia vërtet qëndron te jeta e përkushtuar plotësisht Perëndisë dhe e transformuar prej tij, që me dashuri të vërtetë i shërbejmë njëri-tjetrin në kishë dhe të tjerëve jashtë kishës. Dhe në fakt çfarë kemi filluar që shikojmë që nga hera e kaluar është tabloja e dashurisë në veprim. Pra çfarë është dashuria? Dashuria e vërtet pra është dashuri e vërtet pra Hirit. Pastaj do të shikojmë
që është dalluese, është e përkushtuar në mënyrë të paepur, është nderuese, është dhuruese, është vepruese dhe pastaj në fund fare në vargjet 17 dhe 21 do të shikojmë që mund të keqen me të mirë. Edhe pyetja është kjo. Edhe njerë, si do duke një kishë që bën mirë me të vërtet, me dashuri të vërtet? Si mendoni? Si do duke një kishë? A ngjasojmë ne me një kishë që vërtet ka dashuri të vërtet? A keni ju një dashuri të vërtet? Dhe si mund ta dallojmë këtë gjë? Dallohet nga veprimet e dashurisë. Në fakt, si do duke një kishë që jeton dhe transformohet sipas Hirit Perëndisë, sipas fjalës tij. Dhe pikërisht këto vargje na japin neve këtë tablo. Tabloja e dashurisë në veprim. Dashuria pra në veprim. Herën e kaluar në fakt jemi ndalur tek vargu 9. Në vargun 9 na tregon në tërësinë e vet të parimin e përgjithshëm dhe pastaj nga vargu 9 pjesa e 2 e 3 dhe deri në fund na tregon si është dashuria në veprim. Kështu që më lejoni të kujtoj edhe një herë që çfarë na thot apostulli Paul si parimi i përgjithshëm në lidhje me dashurinë, dhe pastaj do të shikojmë deri në vargun 13 do të shikojmë pra dashurinë në veprim. Pra, mirë, edhe një herë apostulli Paul në vargun 9 thot dashuria thot le të mos jetë me hipokrizi. Dhe çfarë po na thot apostulli Paul, siç e thamë edhe nga herë e kaluar. Apostulli Paul po na thret neve që të zbresim nga skena teatrale e jetës dhe të fillojmë të duam me dashurinë e vërtetë me të cilën Perëndia na ka dashur neve, dashurinë e Hirit, me dashurinë që përputhet me natyrën tonë të re hyjnore që ne kemi marrë, me dashurinë e re të familjes që ne i përkasim, që ne jemi familja e Perëndisë dhe me dashurinë në fakt që Perëndia ka dhënë në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë. Pra kjo është dashuria në cilën apostulli Paul na thret neve të duam njëri-tjetrin. Ai na thret që dashuria jonë të jetë e sinqertë, nuk është thjesht një dashuri me fjalë të mira, nuk është thjesht një dashuri me fjalë të bukura, nuk është thjesht një dashuri që jemi thjesht të këndshëm edhe të lezetshëm me njëri-tjetrin, por është një dashuri që në fakt thot madje Pali thot mos luani më teatr. Domethënë bota kur flet shpesh herë për dashurinë, luan teatr. Edhe përdor gjithë ato maskat e ndryshme që tregon sikur don, por në fakt nuk ka dashuri. Dhe Pali thotë që dashuria e vërtetë tregon vetveten jo me fjalë, por me sjelljen dhe veprimet e saj, me veprime konkrete. Dashuria jep vetveten për të tjerët. Dashuria e Hirit nuk është një dashuri që si thua, nuk është një dashuri që është e meritës, që ne duam të tjerët nga merita që ato kanë ndaj nesh, nuk është një dashuri që është fokusuar te vetja çfarë mund të marr unë nga të tjerët, por është dashuria e Hirit që është dashuri që ngjason me dashurinë e Perëndisë që Perëndia na deshin neve atëherë kur ne ishim mëkatarë. Pra është një dashuri jo merituese, është një dashuri e Hirit. Ne i përkasim Perëndisë, i përkasim familjes së tij dhe dashuria jonë duhet të transformohet, pra duhet të ngjajë me atin tonë qiellor, duhet të jetë përsosur si dashuria e tij, siç na ka dashur ne dhe siç madje ne do shikojmë edhe kemi parë për disa javësh që ai është i përsosur dhe ai lëshon të mirën edhe mbi të mirën, mbi të mirët edhe mbi të këqijin. Dhe dashuria jonë duhet të ngjasojë me dashurinë e tij. Urdhërimi i tij është ky. Mos pretendo thot sikur i do të tjerët. Duaj thot me të vërtetë Zotin, duaj me të vërtetë vëllezërit dhe motrat tuaja në Krisht, duaj me të vërtetë familjes tonë. Le të jetë dashuria jote kudo e vërtetë, me këdo. Pra ky është urdhërimi që na jep neve Perëndia. Kjo është dashuria e vërtetë. Në fakt një varg tjetër nga Bibla, ju mund ta shkruani, edhe unë besoj që është një varg i mirë që ne ta dimë, madje përmendesh, e para Pjetrit 1:22-23 thotë mbasi të pastroni shpirtrat tuaj me bindje ndaj së vërtetës, në fakt mbasi i pastruat në fakt shpirtrat tuaj me bindje ndaj së vërtetës me anë të frymës, thotë për të pasur një dashuri vllazërore pa hipokrizi. Ta doni thot fort njëri-tjetrin me zemër të pastër, sepse jeni ringjizur jo nga një farë që prishet, por që nuk prishet, me anë të fjalës Perëndisë së gjallë dhe të mbetet për jetë. Pra apostulli Pjetër, por na tregon gjithashtu që dashuria juaj do të jetë pa hipokrizi. Pra është tendenca jonë në fakt duket që si
Pietri edhe Pali po na thon të njëjtën gjë. Dashuria juaj thotë jetë pa hipokrizi, duke që tendenca jonë është që dashuria jonë të jetë hipokrite, jo e sinqertë. Pra, të dy na ftojnë neve të zbresim nga skena teatrale. Pra, dashuria jonë duhet të jetë e vërtetë. Pastaj, dashuria e vërtetë e Hirit është dalluese dhe në vargun 9 shikojmë që Apostulli Pali thotë urreni të keqen dhe ngjituni pas të mirës. Pra, dashuria e vërtetë çfarë bën? Dashuria e vërtetë gjithmonë e urren të keqen dhe dashuria e vërtetë gjithmonë është ngjitur mbas të mirës. Dashuria e vërtetë urren në fakt çdo gjë të ligë. Fjalë për fjalë këtu, dashuria e vërtetë do thotë që neveritet nga çdo lloj gjëje që është e ligë, çdo lloj gjëje që është e keqe. Pra udhëhiqet gjithmonë nga dashuria e vërtetë nuk është e verbër. Pra udhëhiqet gjithmonë nga çfarë është e ligë, pra nuk e bën dhe shikon atë çfarë është e mirë dhe atë bën, qoftë për veten e vet, qoftë për të tjerë. Dashuria e vërtetë urren në fakt atë çfarë urren Perëndia. Në fakt të fjalët e urta nuk kemi kohë që të shkojmë, thuhet janë 6 gjëra që urren Perëndia. Të duash me 7, po. 7 gjëra që urren Perëndia. Ma thotë janë 6, mos 7. Pra, a urren në të njëjtat gjëra që urren Perëndia? Kjo është dashuria që konfronton të ligën dhe mëkatin tek të tjerët. Nga ana tjetër, dashuria e vërtetë e Perëndisë që ne tregojmë të tjerëve është një dashuri që është përkushtuar për t'ju bërë të mirë të tjerëve. Pra, gjithë përkushtimi, pra nuk është thjesht për të marrë dashuri, por është përkushtimi për t'ju bërë të mirë të tjerëve, për t'u bërë atë çfarë është më e mira për të tjerëve. Dhe ashtu siç Perëndia është i përkushtuar ndaj nesh, për të bërë më të mirën ndaj nesh. Ai dha birin e tij për neve. Kjo është dashuria e Hirit. Përkushtim ndaj personit tjetër për të bërë më të mirën për personin tjetër. Pra kjo është dashuria e vërtetë. Tregohet dashuria gjithmonë duke urryer të ligën dhe duke e udhënë mbas të mirës. Dhe kjo do thotë që dashuria e vërtetë largohet sa më shumë të jetë mundur nga e liga dhe ngjitet si në një mënyrë të pashqitshme ndaj smirës. Është e përkushtuar në mënyrë të palëkundshme ndaj smirës. Dashuria nuk bën asgjë që është e ligë dhe dashuria nuk bën asgjë që është e keqe për personin tjetër, por është përkushtuar për të mirën e personit tjetër. Por më lejoni të ilustroj pak dashurinë e vërtetë që urren të ligën dhe është dhënë mbas të mirës. Gjatë javës pash një grup të rinj që në fakt shaheshin me njëri-tjetrin në një mënyrë në mënyrë më të keqe të mundshme. Fakt ata qeshnin, kënaqeshin me njëri-tjetrin duke bërë gjitha gjërat e mundshme që ato bënin, pak për aq kohë sa i pashun. Dhe nuk e kishin problem fare të shanin njëri-tjetrin. Edhe qeshnin në fakt me këtë gjë. Ata duket që donin njëri-tjetrin dhe ishin përkushtuar me njëri-tjetrit. Por nuk duket që e urrenin të keqen dhe nuk ishin vend pas të mirës. Ata donin njëri-tjetrin për çfarë merrnin nga njëri-tjetrin, por nuk e dinë se e donin njëri-tjetrin në të vërtetë. Edhe mes këtyre grupeve, edhe mes grupeve mafioze, edhe mes grupeve të bandave, flitet për çfarë? Flitet për besnikëri, flitet për dashuri, flitet për përkushtim, flitet për gjitha gjëra që zakonisht flitet edhe në si shpesh herë flasim edhe ne, apo jo. Por kjo nuk është dashuri e vërtetë, kjo nuk është dashuria në kishë, pra nuk është përkushtim thjesht ndaj një personi. Dashuria është përkushtuar duke urryer të keqen dhe është ngjitur pas të mirës. Kjo është dashuria e vërtetë. Si është dashuria jonë? Pra pyetja, a është e vërtetë? A urren të keqen? A është ngjitur pas të mirës? Ajo është dashuria e vërtetë. Tani vim tek vargjet 10 deri në 13 dhe shikojmë pikërisht më tutje dashurinë e veprim. Le të shikojmë vargun 10. Thotë duheni njëri-tjetrin thotë me dashuri vllazërore. Dashuria e vërtetë është e përkushtuar në mënyrë të paekur ose në mënyrë vllazërore, mund të them. Edhe çfarë do të thonë kjo? Ndryshe mund të përkthehet kjo,
në këtë mënyrë, jeni të përkushtuar ndaj njëri-tjetrit me dashuri vëllazërore, ose dikush e përktheu kështu, duheni vëllezërit në besim si të doni si të jeni vëllezër gjaku. Pra ideja është kjo, thirrja e apostullit Paul është kjo, që të duam njëri-tjetrin në kishë, siç duam vëllezërit dhe motrat e gjakut. Këtë po thotë. Apo jo? Kjo është për thot pasazhi me shumë fjalë edhe me pak fjalë. Ne I përkasim familjes Perëndisë dhe dashuria jonë për njëri-tjetrin duhet të jetë një dashuri e vërtetë vëllazërore. Ne jemi të përkushtuar ndaj njëri-tjetrit siç jemi përkushtuar ndaj familjes së gjakut. Pra kjo është përkushtimi që na thret neve apostullit Paul. Ne zakonisht themi për familjes që lëm kokën për ta, ose bëjmë gjithçka për familjes. Kjo është thirrja në fakt që na thret neve apostulli Paul. Pra ideja është që çfarë do që të bëjnë familjes tonë, qoftë motër, qoftë vëlla, apo qoftë nën, apo qoftë baba, çfarë themi? S'kam ku të çoj, e vëlla im, e motra ime, apo e baba im, apo e nëna ime. Kjo është dashuria e vërtetë që apostulli Paul na thret neve. Dashuri vëllazërore, të përkushtuar, siç jemi të përkushtuar ndaj familjes së gjakut. Siç I shikojmë ata, siç bëjmë për ta, siç gjithçka, kjo dashuri kujdes duhet të jetë në kishë. Dhe ne si të krishterë ndajmë vlerat përbashkëta, edhe kjo vlerë përbashkët është Perëndia, Krishti, fjala e Tij, gjithçka tjetër. Dhe ne jemi përkushtuar në mënyrë të palëkundshme, në mënyrë të pa epur, duhet të jemi përkushtuar në mënyrë të tillë me dashuri vëllazërore. Pra ideja është edhe një herë që ne si besimtar bëjmë për njëri-tjetrin, kujdesim për njëri-tjetrin, duam njëri-tjetrin, jo sipas rrethanave. Pra ju një vëlla apo një motër nuk thoni, "Okej, po munda mirë, po s'munda." Dashuria vjen sepse e ke vëlla, e ke motër, I përket familjes, është I familjes. Edhe je përkushtuar ndaj tyre. Dhe apostulli Paul në njëjtën mënyrë thotë duhet jemi përkushtuar ndaj njëri-tjetrit. Ne kuptojmë pra që për shkak të mëshirës Perëndisë, ne kemi lindur në familjen e Perëndisë, ne jemi bërë pjesë e familjes Perëndisë dhe ne I përkasim Perëndisë, I përkasim njëri-tjetrit, jemi gjymtyrë të Krishtit, jemi një me njëri-tjetrin, kështu që apostulli Paul thotë ne duhet të duam njëri-tjetrin në këtë mënyrë. Ne do të kalojmë madje përjetësinë së bashku. Të gjithë që besojnë në Krishtin, edhe njëherë janë familja e gjakut të Krishtit, janë familja e Perëndisë. Ne duhet të ndjehemi më afër madje do thoja me vëllezërit dhe motrat në kishë, se sa me vëllezërit dhe motrat në familje. Unë fakt personalisht ndihem më afër me ju, si vëllezër dhe motrat në kishë, se sa në familjes time. Me vllajin tim mund të ulem për kafe dhe mbas 5 minutash nuk di çfarë të them më. Ose të ndajmë gjyllin me të, ose do hapim bisedë politike, nuk është vështirë, nuk ke një marrëdhënie tamam me të. Dashuria, por mund të ulem me një të krishterë dhe mund të rrim për orë tëra, pa me një problem. Kushdo qoftë. Mund të jetë dhe serb, mund të jetë dhe grek, mund të jetë kudo. Ka një dashuri familjes Perëndisë që na lidh ne në një mënyrë të pasgjithshme. Si është dashuria jonë? A është të vërtet në këtë mënyrë, pra që ne duam njëri-tjetrin me dashurinë e familjes së gjakut. Perëndia pikërisht na thret neve të jemi përkushtuar në mënyrë të tillë pa epur ndaj njëri-tjetrit. A kemi nevojë neve të rritemi në këtë drejtim? A keni nevojë ju të rriteni në këtë drejtim? Më lejoni të bëj disa pyetje të tjera. Apo përpiqemi ne ta njohim njëri-tjetrin në kishë? Apo vrapojmë sa më shpejt, mbaroj takimi dhe t'ikim në shtëpi, mbarojmë domethënë si një punë, mbarova punën sot edhe po shkoj në shtëpi. Më kë jeni më i afërt në kishë? Kur ju keni një nevojë, ju keni një problem, ke kush drejtoheni? Edhe unë ju ftoj vëllezër motra që merrni kohë dhe bëni përpjekje të afroheni me të krishterët e tjerë që janë në kishë. Siç do të bëje me vllajën apo motrën në familjen e gjakut. Interesohu dhe kujdesu për familjen tënde. Për nevojat që mund të kenë.
duke inkurajuar, duke nxitur, duke I dhënë zemër dikujt që ka lëshuar zemra, duke madje edhe konfrontuar dikë që mund të ketë nevojë për konfrontim. Pra, dashuria vërtet këtë bën. Sigurisht që duhet kuptojmë këtë që marrëdhënia në kishë duhet të jetë si familja e gjakut, por do thoja pyetja testi vërtet është a është më e afërt marrëdhënia që ju keni brenda kishës sa e familjes së gjakut. Ky është treguesi në fakt I besimit tonë të vërtetë. Pyetja që kam tjetër është nëse ju jeni një djalë, a I shikoni një vajzë apo një grua në kishë si motra jote, si nëna jote. Pra, a I trajtoni një mënyrë të tillë. Sepse apostulli Paul kur thotë fakt dashuri vllazërore, mendoj se ka kuptimin edhe që është dashuri I pastër, por edhe njerëz si shikojmë njëri tjetrin. Je një vajzë, je një grua si shikon një djalë apo një burr tjetër që shikon si vllajën tënd. E trajton si vllajën tënd. A flet me të si vllajën tënd? E je përkushtuar ndaj tij si ndaj vllajit tënd. Edhe di çfarë kam frikë se domethënë nuk e di, tamen nuk ndahet me sikë se ku ndodh më shumë apo më pak, por kam përshtypjen se nganjëherë për shembull një vajzë mund ta shikojë një marrëdhënie me një djalë ose martohem me të, edhe ose marrëdhënia ime është kështu, si je mirëbafshëm. Edhe nuk e shikon, pra e ka shumë vështirë, është një marrëdhënie shumë e ngurtë. Pra nuk e shikon të tjerët në kishë si vllavo, si vllavo ana si motër. Pra dashuria vërtet dashuria vërtet shikon ndryshe, nuk shikon me interesat që mund të ketë në mendje, gjërat që mund të dojë, gjërat që do të arrijë. Mirë, le të kalojmë tek karakteristika tjetër e dashurisë së vërtetë është që dashuria e vërtetë e Hirit është nderuese. Shikoni apostulli Paul përsëri në vargun 10 thotë, në nderim thotë ja kaloni njëri-tjetrit. Dashuria e Hirit I vendos të tjerët të parët. Në Filipianëve 2:3 apostulli Paul përsëri na kujton me porosi secili ta çmojë tjetrin thotë më shumë se vetveten. Pra edhe një herë, është shumë e thjeshtë që mos u mbasim në fjalë të shumta. Dashuria e vërtetë e Hirit është nderuese, thotë në nderim thotë ja kaloni njëri-tjetrit. Dhe çfarë do thotë më tutje? Fjala nder do thotë ta trajtosh dikë ose diçka si e vlefshme, si diçka e çmuar. Pra ta shikosh një vllaj, një motër si të vlefshme, si të çmuar. Kjo do thotë ta trajtojmë njëri-tjetrin në këtë mënyrë. Bibla mëson që të gjithë njerëzit në fakt janë krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Ne jemi krijuar që të shëmbullejmë, secili prej nesh, edhe njeriu më I lig është krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Dhe është krijuar për të shëmbulluar Perëndin. Dhe secili prej nesh e shëmbullen Perëndin në mënyrë racionale, në mënyrën krijuese që ne kemi në shpirtin tonë të përjetshëm dhe shumë gjëra të tjera më radhë. Kështu që çdo njeri që ne takojmë është pafundësisht I çmuar. Më lejo të them që pjesa më e madhe e jona, duke filluar unë I parë, jemi fajtor të folurit keq kundra njerëzve. Që nuk I shikojmë ata që janë krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Për shembull, në mënyrë të veçantë politikanët. Folet me një gjuhë tepër urryse ndaj tyre, sipas krahut që ne kemi. Kur në fakt ato janë krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Po shan krijuesin, kur shan ata. Nuk po themi që të biem dakord me ato gjëra që ata bëjnë, edhe mos urrejmë gjërat që ata bëjnë, por nuk mund të flasish kundër atyre me një gjuhë që nuk reflekton kush janë ata dhe kush ti je. Ato sa do janë krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë. Të nderosh një person tjetër mbi veten do thotë ta dëgjosh personin tjetër, do thotë ti jesh në dieni të shpresave të tij, të gëzimit të tij, të nevojave të frikrave të tij, ti jesh I kujdesshëm. Përveç kësaj, ne si krishterë, jo vetëm që I shikojmë të tjerët si të krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë, por ne shikojmë njëri tjetrin që Krishti banon në ne. Dhe secili prej nesh banon Krishtin.
Ne jemi në Krishtin. Jemi të Krishtit. Dhe kur të herë që ne në fakt nuk trajtojmë mirë njëri-tjetrin, flasim keq për njëri-tjetrin, përgojojmë njëri-tjetrin, apo çfarë do lloj gjëje që nuk e trajtojmë, por përgojojmë Krishtin, po shajmë Krishtin. Domethënë kur të herë që ne ngrihemi kundër njëri-tjetrit, jemi duke ngritur kundër Krishtit. Sepse ne jemi të Krishtit. Jemi të Krishtit. Ta nderosh të tjerët, të nderosh të mbi veten tënde, nuk do thotë të shkosh lart e poshtë të thuash që unë jam një njeri inferior apo nuk jam asgjë. Në fakt apostulli Paul na ka thënë në vargje 3 deri në 4 që secili duhet mendoj për veten e vet, në mënyrë të përkohur ose në mënyrë të kthjellët, më mendoj si duhet. Pra nuk është ideja këtu që ne duhet të hiqemi dikush që në fakt nuk jemi. Nuk është kjo ideja. Puna nuk ka të bëjë edhe një herë për imazhin e vetes. Imazhi i vetes duhet përcaktuar sipas fjalës së Perëndisë, duhet jetë i kthjellët. Duhet jetë as më lart as më poshtë. Por më tepër apostulli Paul na nxit neve në një disiplinë të thjeshtë. Shikoni vargun 16. Mos e mbani veten thot për të mençur, mos u bëni thot me ndjenjë. Çfarë do thot kjo praktikisht? Vargu 16 përsëri thot, qëndroni me të përulurit. Thelbi i dashurisë është që nuk fokusohet kush jemi ne, nuk fokusohet te pozita jon, nuk fokusohet te nevoja jon, por tek tjetri, te nevojat e tjetrit, pra nderon tjetrin. Dikush tha që Pali po thot, mos prit për njerëzit që të dallojnë kontributet tua dhe të lavdërojnë. Në vend kësaj thot qëndro zgjuar se si po kontribuojnë ata dhe nderoj ata. Pra ideja është që nuk jemi fokusuar te nderimi i vetes, por thot në nderim t'ia kaloni njëri-tjetrit, fokusumi te nderimi i tjetrit. Të gëzohemi me të vërtetë ku nderon të tjerët dhe ku ne nuk nderohemi. Është më e kollajshme këtë gjë në fakt ta thuash se sa ta praktikosh, si mendoni? Shumë kollajshme të thuash që po duhen nderuar të tjerët duhet të jenë para meje, por natyrshmja, automatikja e jona është që ne të nderojmë veten para. Mendojmë për veten tonë. Por megjithatë me hirin e Perëndisë, hiri na thret neve që vendosim të tjerët para dhe nderojmë të tjerët. Kështu që apostulli Paul edhe një herë nuk po thotë të hedhim poshtë apo të mohojmë dhuntina tona apo veten tonë në kuptimin kush jemi ne. Por duke dalluar se kush jemi ne në Krishtin, me identitetin tonë të vërtetë në Krishtin, ne lartësojmë të tjerët, nderojmë të tjerët. Edhe apostulli Paul të njëjtën gjë bën tek e para e Korinthëve 15 vjet. Ai thot, unë thot jam më i vogël i apostujve, ose unë nuk jam as i denjë të quhem apostull. Megjithatë thon, unë jam munduar më shumë se çdo apostull tjetër, thot, jo unë por hiri i Perëndisë. Pra, duhet të kuptojmë atë balancën e dur. Tani çfarë do thotë kjo për ne? Si mendoni, a do të jetë vështirë që në nder t'ia kalojmë njëri-tjetrit, siç thot apostulli Paul? Këtë gjë bën dashuria vërtet. Pra, edhe një herë, si e dallojmë që ne duam njëri-tjetrin? Praktikisht. Urrejmë keqen tek tjetri, e duam të mirën, ngjitur mbas të mirës, duke bërë të mirën për ta. I duam me dashuri vllazërore, si gjakut familjes, dhe në nderim ja kalojmë njëri-tjetrin. Pra, jemi të përkushtuar në lartësimin e tjetrit, jo në lartësimin e vetes tonë. Dhe kjo është e vështirë, po si mendoni si mund të vim te kjo pikë? Mendoj se gjithçka që thot apostulli Paul deri në këtë pikë, mbas vargut 9, janë të lidhura me Romakeve 12:1 deri në 2. Pyetja shtrohet shumë thjesht. A e kemi përkushtuar neve jetën tonë Jezu Krishtit, si fli gjallë, në bindje dhe në shërbim të tij, si shërbesa jonë e mençur. Për shkak të mëshirës dhe hirit të tij të madh dhe për shkak të gjithçka që ai ka bërë për neve, siç na është treguar në Romakeve 1:11. Pra ideja është që praktikisht nëse një tjetër mund të luajë pianon më mirë se sa mua, nderoj atë. Le të marrë ai lavdërimin se sa ta marr unë lavdërimin. Nëse ka diçka që dikush ja vlen të përmendë, pse mos ta përmendesh? Pra në nderimi thotë ja kalon tjetrit. Le të kalojmë tek karakteristika tjetër. Edhe dashuria e vërtetë e hirit është dhuruese. Shikoni edhe një herë vargjet 11 deri në 12. Në fakt këtu gjejmë 4 urdhërime që kanë të bëjnë me durimin. Dashuria e vërtetë e hirit është dhuruese. Pra dashuria e hirit është
dalluese, urren të keqen edhe bën të mirën. Dashuria e Hirit është dashuri e përkushtuar ndaj njëri-tjetrit në mënyrë të paepur, si në familjen e gjakut. Dashuria e Hirit është një dashuri nderuese, e dashuria e Hirit është dashuri dhuruese. Tani, dhuruese. Si do ta shohim këtë praktikisht? Çfarë do thotë kjo praktikisht? Edhe nuk është se do zgjatemi shumë në këto pika, por thjesht do të shikojmë këto për na treguar praktikisht si vepron dashuria. Dhe shikoni vargu 11 edhe një herë. Dashuria vërtetë e Hirit është e zellshme, mos jeni të përkushtuar, mos jeni të përtuar në zell, jeni të zjarrt në frymë, thotë shërbeni Perëndisë. Dhe thellë çfarë do thotë kjo frazë? Dashuria e vërtetë nuk përton, por dashuria është e zellshme, i shpenzon të gjitha energjitë e veta në shërbim të tjetrit. Pra, e kuptojmë idenë, në marrëdhëniet tona vëllazërore, ne si motra dhe vëllezër, ka shumë gjëra që ne na dekurojnë, apo jo? Ka shumë gjëra që fare kollaj ne mund na bëjnë të rriqemi. Në marrëdhëniet tonë në kishë. Pra, po flasim brenda marrëdhënieve tona në kishë. Mund të shikojmë diçka të vështirë tek njëri-tjetri, mund të shikojmë një problem tek njëri-tjetri, mund të shikojmë diçka që po ndodh. Edhe pali çfarë na thotë, mos jeni të përtuar në zell, pra pavarësisht se mund të vim në një pikë të tillë, prapse ai thotë jeni të përkushtuar në zell të zjarrt me njëri-tjetrin, shërbeni thotë Perëndisë. Në marrëdhëniet tona pra ne kur shikojmë që gjërat po vështirësohen, përsëri nuk duhet të rriqemi, përsëri ne duhet të jemi përkushtuar në njëri-tjetrin, duke dhuruar njëri-tjetrin, duke falur njëri-tjetrin dhe duke i shërbyer përsëri njëri-tjetrit. Edhe ai thotë, ne i shërbejmë Krishtit. Jeni thotë të zjarrt në frymë. Nuk mjafton vetëm që ideja është që të dyfishojmë forcat, të përpiqemi më fort, por madje ai thotë duhet të bëjmë me shpresë, me gëzim, me entuziazëm të madh, pra ne duhet të jemi të zjarrt në përpjekje. Ka shumë gjëra që ne nuk mund t'i arrijmë në botë, tha dikush, por ama këtë gjë mund ta arrijmë, që ne mund të jemi të papërtuar në zell ndaj njëri-tjetrit dhe të jemi të zjarrt në frymë, domethënë që ndiqemi nga brenda me dëshirën për të bërë më të mirën për njëri-tjetrin, për të shërbyer njëri-tjetrit. Dhe apostulli Paul thotë, si e bëjmë këtë gjë? Në shërbimin tonë ndaj njëri-tjetrit, çfarë duhet të mbajmë mend? Ngesa, nuk do të na mungojë neve zelli, nuk do të na mungojë neve ai përkushtimi i zjarrt ndaj njëri-tjetrit, duke shërbyer njëri-tjetrin, duke kujdesur për njëri-tjetrin, duke mbajtur mend që ne i shërbejmë kujt? Krishtit. Kur ne jemi duke shërbyer njëri-tjetrit, kur ju po bëni diçka për dikën në kishë, po e bëni si shërbim ndaj Krishtit. Në fakt po të lexoni Mateu 25, Mateu 25, po. Kur unë isha thotë i uritur, unë isha i etur, kur unë isha burg, e gjithë më radh, thotë kur ju shkuat dhe i ndihmuat, gjithë thotë ma bët mua, thotë. Pra ideja është që kudo herë që ne jemi duke shërbyer njëri-tjetrin, jemi duke shërbyer Krishtin. Pra mos harrojmë pra që në mes të vështirësive, në mes të problemeve, në mes të gjërave që ne hasim në kishë, le të mbajmë mend që nuk po i shërbejmë tjerëve, ne po shërbejmë tjerëve, por në këtë mënyrë ne jemi duke shërbyer Krishtin. Pra le të mbajmë mend që po i shërbejmë Krishtin. Dhe në këtë mënyrë ne mund të vazhdojmë të shërbejmë me zell të papërtuar, me frymë të zjarrt. Dhe shërbimi ynë në fakt është edhe njëherë i lidhur me Romakeve 12:1-2. Gjithçka që thuhet në vargjet 9 deri në 21, nëse ne nuk e kemi përkushtuar vërtet realisht në mënyrë sakrifikuese veten tonë ndaj Perëndisë, ndaj shërbimit ndaj Tij, do jetë vështirë në fakt të shërbejmë njëri-tjetrin me zell edhe me frymë të zjarrt. Sepse ne kur jemi duke dhënë mësim, kur jemi duke predikuar, qofse jemi duke u lutur apo çfarëdo gjë që jemi duke bërë, nëse nuk jemi duke bërë për Perëndin, do jetë shumë vështirë, sepse ti mund të motivohesh nga vetja jote, mund të motivohesh për të rrequr diçka vëmendjen dikujt tjetër apo për tjerët, por nuk do zgjat shumë. Pra, dashuria e vërtetë shërben pikërisht nga motivi që e ka dhënë vetveten së pari Perëndisë. Shërbimi ndaj njëri-tjetrit, më lejon të kujtoj edhe një herë, është shërbim ndaj Zotit.
Si shërbejmë ne Zotit? Duke shërbyer njëri-tjetrin. Lëre ty jap një ilustrim. Nga natyra ne shoqërohemi me njerëzit që janë si puna jonë, shqiptarët me shqiptarët, grekët me grekët, serbët me serbët, apo jo? Judenjt me judenjt. Por kisha nuk është një klub homogen njerëzish që kanë vajtur me pushime së bashku. Si mendoni? Kisha është një bashkësi e mbinatyrshme njerëzish të ndryshëm nga ne. Në fakt jemi gjithmonë katar, jemi krejtësisht të ndryshëm nga njëri tjetri. Ne nuk i kemi zgjedhur njëri tjetrin, apo jo? Perëndia ka vendosur së bashku. Dhe jemi lidhur me njëri tjetrin me një dashuri të zellshme familje Perëndisë. Ne jemi familja e Perëndisë. Perëndia ka vendosur së bashku. Le të kalojmë tek pika e dytë që si është dashuria e Hirit e durueshme, të gëzuar thot në shpresë, të qëndrueshëm në shtrëngime, këngulës thot në lutje. Vinëre, çfarë shikojmë në këtë pasazh është që nëse ne si kishë, si familje Perëndisë, ne po jetojmë si një familje e mbinatyrshme nën hirën e tij, ne do të përballemi me shtrëngime, me të gjitha shtrëngimet që hasen duke jetuar qoftë të krishterë, qoftë duke jetuar në botë. Pra edhe njerë, Jezusi i tha të shepërit, në botë ju do të keni mundime. Madje mundimet vinë edhe nga vetë krishterët. Gëzimi, nga ana tjetër, është në shpresë në mes të shtrëngimeve. Pse? Megjithëse ne ndodhemi në mes të shtrëngimeve, apostulli Paul thotë të gëzuar në shpresë. Pra në shpresën që ne kemi, cila është shpresa që ne kemi? Shpresa është që ne e dim që Perëndia na do, ne e dim që Perëndia na deshin, sepse ai ka sinfrikuar birin e tij të dashur, sipas Romakeve 5 deri në 8. Dhe madje ai ka dhënë sigurinë e kësaj dashurie duke derdhur dashurinë e tij brenda zemrave tona me anë të frymës së shenjtë. Pra në mes të shtrëngimeve mbajmë mend shpresën tonë të vërtetë. Ne jemi në botë, por Krishti ka mundur botën. Shpresa jonë e vërtetë është te lavdia e Perëndisë, shpresa e trashëgimisë sonë të përjetshme, shpresa jonë e lavdishme që një ditë ne do të kthehemi bashkë me Jezusin Krishtin për të mbretëruar si bitë e tij në një tokë transformuar plotësisht dhe përjetësisht duke mbretëruar bashkë me të. Në marrëdhëniet me njëri tjetrin, pra gjërat mund të bëhen të vështira, por dashuria çfarë bën? Dashuria këmbgul. Pse? Sepse është duke këmbgulur, thot apostulli Paul, në lutje. Pra vjen re, e gëzuar në shpresë, e qëndrueshme në shtrëngime, por si është e qëndrueshme në shtrëngime, pra edhe një në marrëdhënien tonë brenda kishës dhe jashtë kishës, çfarë mbajmë mend ne? Shpresën tonë të vërtetë është tek Perëndia dhe te shpresa jonë e lavdishme, e shfaqjes së lavdisë së tij, shfaqjes lavdisë mbi vetë Perëndisë në trashëgiminë tonë përjetshme dhe në mes të shtrëngimeve ne vazhdojmë të qëndrojmë, vazhdojmë të këmbgulim. Pse? Sepse këmbgulim në lutje. Do thotë që ne kur pasim vështirësi qoftë në marrëdhëniet tonë brenda kishës, qoftë jashtë kishës, si këmbgulim, duke këmbgulur në lutje. Nuk heqim dorë nga lutja. Pra sepse ne mund të themi, okay, nuk ka shpresë për këtë, nuk ka shpresë për këtë gjë, është e vështirë, nuk mundet diçka e tillë. Por shpresa e vërtetë ku është? Ndryshimin e vërtetë kush mund ta sjellë? Është Perëndia. Dhe ne duhet të lutemi me këmbgulje në lutje. Ne duhet të ulemi në gjuhën në lutje Perëndisë për njëri tjetrin, për kishën. Pra, mbasi kemi bërë gjithçka është e mundur që është në dorën tonë, kemi folur njerëz me fjalën e Perëndisë, kemi këmbgulur me fjalën e Perëndisë, kemi folur fjalën e Perëndisë gjithçka, asaj gjëja tjetër që na mbetet është të këmbgulim në lutje. Dhe lutja jon sigurisht që është ardhmëria jote. Both vullnet yt. Kjo është lutja jon kryesore. Në një kishë të mbinatyrshme, ku ecën në këtë dashuri, kjo kishë nuk do të bjerë në vetë kënaqësi, nuk do të bjerë në rehati dhe nuk do të bjerë në vetë kënaqje. Sepse shpresa jonë e vërtet është në Krishtin, edhe këmbgulim në mes të shtrëngimeve, duke këmbgulur në lutje. Pra, çfarë do të thotë kjo për neve? Praktikisht para se të mbyllim me pikën e fundit. Shkurtimisht. Dhe zëmotra, me lejon t'ju kurajoj që sigurisht që ne në marrëdhënie me një tjetër mund të hasim vështirësi. Duke jetuar jetën e krishterë, apo duke jetuar si krishterë, duke dashur njëri tjetrin, nganjëherë edhe duke dashur, duke bërë përpjekur të bësh më të mirën për tjetrin, duke konfrontuar një vëlla apo një motër
mund të marrësh mbrapsht jo dashuri, po mund të marrësh refuzim, mund të marrësh mohim, mund të hasësh vështirësi. Por ne nuk heqim dorë. Dashuria nuk heq dorë. Dashuria është e durueshme. Dashuria këmbgul, dashuria këmbgul në lutje. Këmbgul me fjalën e Perëndisë, këmbgul në lutje. Këmbgul në mes të vështirësive. Dashuria nuk të rriqet. Dashuria e vërtet nuk të rriqet. Edhe unë ju thras dhe ju doj të shikoni dashurinë tuaj. Sa shpejt të rriqeni nga një vëlla e një motër. Sa shpejt të rriqeni nga një marrëdhënie. Si e duam njëri-tjetrin, e duam njëri-tjetrin me dashuri të durueshme, që duron. Që këmbgul në lutje, këmbgulim në lutje për njëri-tjetrin. Dhe e fundit, nuk është se do ta përfundojmë sot këtë, por shkurtimisht do të ndalim, pasi do të sqarojmë më mirë javën tjetër. Dashuria e vërtetë është një dashuri vepruese. Edhe në fakt hyn tek vargje 13 deri në 16 dhe në fakt në vargje 13 deri në 16 na jepen mund të i fusim gjithë së bashku këto dashuri vepruese, por janë 9 karakteristika të kësaj dashurie. Dhe sot e shikojmë spari dashuria e vërtetë e Hirit është bujari nga ana praktike. Dhe shikoni çfarë thot apostulli Paul. Dashuria e vërtetë, nëse do, pra si shifet në veprim. Edhe një, lejoni ta bëjmë thjesht edhe të qartë edhe të kuptueshme. Si është dashuria ndaj njëri-tjetrit brenda kishës, praktike e vërtetë. Ndihmoni thot për nevojat e shenjtorëve jeni në pritës. Pra dashuria e vërtetë e shfaqet vetën duke ndihmuar në nevojat e shenjtorëve dhe është mikpritëse. Dashuria është mikpritëse ndaj njëri-tjetrit. Pra që ne kemi dëshirë të kemi praninë e njëri-tjetrit, ne nuk mjaftohemi asnjëherë mjaftueshëm me njëri-tjetrin. Domethënë që ne duam të jemi sa më shumë me njëri-tjetrin. Në familjen e Perëndisë ne nuk zgjedhim faktikisht ku do të jemi. Apo jo. Ne jemi familje mbi natyrshme e Perëndisë. Asnjëri nga ne nuk ka zgjedhur. Perëndia na ka shpëtuar dhe na ka vendosur këtu neve së bashku, por jemi pjesë e një bashkësie në fakt që ka nevoja, me nevoja. Dhe ne tregojmë këtë dashuri duke ndihmuar njëri-tjetrin, duke treguar këtë dashuri praktikisht në ata që janë në nevojë. Prandaj ju ftoj vëllezër motër që si thotë madje edhe para Gjonit që dashuria vërtet nuk mbyll syt ndaj nevojave. Dashuria ndihmon praktikisht. Dashuria i jepet veten në ndihmë të atyre që janë në nevojë. Si është dashuria jonë? A është që ne ndihmojmë ata që janë në nevojë apo kthejmë kokën në anën tjetër? A jemi ne mikpritës? Madje te para Pjetrit 4:9 apostulli Pjetër thotë: mikpritja juaj, jeni mikpritës tot pa murmëritje. Pra, nuk është një mikpritje që ne shqiptarë jemi shumë mikpritës, apo jo? Por kanë frikë se ngajherë mikpritja mund të jetë edhe kësaj natyre. E mund ta me kështu nga faqja e parë ne mund të jemi shumë gëzuar që ka ardhur, por në faqen nga brenda është se ku më erdhi sot, ky ku ma gjeti sot. Kush ka zonë derën e do të vali. Pra dashuria nuk mund të jetë, dashuria është mikpritëse, por nuk mund të jetë në dy faqe. Që të thotë që nga brenda nuk të dua që t'jesh në shtëpi, po nga jashtë jam tërë gëzim. Kjo nuk është dashuria vërtet. Dashuria e vërtet, pra e tregon vetëm duke qenë një mikpritëse. E vërtet ashtu siç na ka mikpritur, nëse mund të themi Krishti neve. Krishti na ka dashur neve. Perëndia na ka dashur neve. Na ka pranuar neve jo se ishim të mirë, jo se kishim bërë në gjë të mirë, por Perëndia na deshin neve kur ishim të ndarë. Mirë, le të mbyllim këtë kohë. Lejoni t'ju drejtohem shkurtimisht. Mendoni për gjithë këto karakteristika që ne kemi parë të dashurisë së vërtetë. Dashurisë së Hirit.
Pra kur them dashuria e vërtetë e Hirit e kanë fjalën që nuk është dashuri merituese. Ajo është dalluese, është e përkushtuar në mënyrë të paepur, është ndëruese, është duruese, është vepruese dhe pastaj herën tjetër do shikojmë në tutje në lidhje me këtë dhe gjithashtu që e mund të keqen më të mirë. Pra merrni një nga këto, ku ju keni nevojë të rriteni, dhe lutuni Perëndisë të tregoj juve si mund të rriteni, çfarë mund të bëni konkretisht. Dhe të shkojmë së bashku për Perëndisë në këtë. Vallë dashuroni, të falenderojmë për këtë kohë, të falenderojmë për fjalën tënde, të falenderojmë o Zot për gjithçka që ke bërë me anë të Krishtit dhe në Krishtin. Edhe Zot falenderoj që ti ke nisur një punë të mirë në ne dhe do ta përfundosh. Falenderoj Zot për gjithë secilin që është sot këtu dhe më di Zot që ti po bën një punë të mirë secilin për jetëve të tyre. Dhe unë jam bindur Zot që ti do ta përfundosh, ti do vazhdosh të na rrisësh Zot, na bësh një kishë të Hirit, siç e kemi edhe emrin që ne të kemi një dashuri të vërtetë me njëri-tjetrin, të shfaqim dashurinë e vërtetë me njëri-tjetrin në gjithë këto mënyra që na tregon fjala jote, do tregojmë këtë dashuri të vërtetë edhe ndaj të tjerëve jashtë kishës, kudo që njerëzit janë nevojë të tregojmë dashurinë tënde të vërtetë. Na ndihmo Zot të jemi të vërtetë edhe të ecim në dashurinë tënde. Na ndihmo Zot të jemi përsosur siç ti je përsosur. Lutemi që shka në emrin e Krishtit. Amen.